Besimtarët mysliman të Bashkisë së Pogradesit mëngjesin e kësaj të mërkure kanë falur namazin në 2 xhamit e qytetit. Në xhamit e Ebu Bekër, namazi Bajramit është falur në orën 7 të mëngjesit. Ligjërata është mbajtur nga Hoxha Mirel Mazelli, i cili ka uruar mbarësi dhe begati në familjet e të gjithë besimtarve. Duke e lutur Allahun e mëdhur të na i pranojë agjërimin e Ramazanit, i pranojë punën e veprat tona dhe mos Allahun e mëdhur të na pashkojë në xhenetet e tij të larta, ashtu si ka pashkuar në këtë xhami. Për shumë vjet besuar festën e Festit të Bajramit, Allahu më beton për shtëpitë tuaja, se i ka shtëpitë tuaja. Në këtë ditë të rëndësishme të kalendarit mysliman, urimet e rastit e përcjellin edhe besimtarët e qytetit të Pogradesit. Gëzuar për shumë vjet, shëndet mbarësi për të tërë njerëzit, edhe urime. Gëzuar, keni shëndet dhe çdo zemra. Të gjithë besimtarët uruan njëri tjetrin për sa më shumë mbarësi në familjet e tyre.